Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka publikuar video mesazhe të lojtarëve të kombëtares, të cilët u kërkojnë shqiptarëve të votojnë ndryshimin. Futbollist si Taulant Xhaka, Migjem Basha, Ergjys Kaçe, Mërgi Mavraj, Ansia Golli, Armir Ambrashi, Burim Kukeli, Ledjan Memushaj, Valdet Rama, Eros Grezda, si dhe koordinatori kombëtar i PD për sportet Andi Lila, e të tjerë, shprehen se për të mirën e Shqipërisë dhe sportit duhet votuar për ndryshim. Për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e sportit, votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Për ndryshimin e Shqipërisë, për ndryshimin e sportit, votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Votoni për ndryshimin. Votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Për të mirën e sportit, për të mirën e Shqipërisë. Voto nominon. Votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e sportit. Votoni ndryshimin. Për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e sportit, voto ndryshimin. Votoni ndryshimin. Votoni ndryshimin. Shqipëria fiton, sporti fiton. Votoni nën. Partia Demokratike. Disa prej këtyre futbollistëve ishin pjesë e ekipit që përfaqësuan Shqipërinë në Europianin e 2016-s në Francë.